Iblisi, shkaku kryesor i cili e largoi nga mëshira e Allahut Azza wa Jall është mendjemallësia dhe pastaj si pasojë e saj është xhelozia. Sepse xhelozia nuk e la Iblisin që të binte në sejdë Ademit alayhis salam, duke thënë me fjalët e tij ana khairun minhu. Unë jam më i mirë se ai. Andaj shprehja kryesore e xhelozisë është kur dikush e lavdron vetveten mbi të tjerat, ose e ngrit vetveten mbi të tjerat, ose e dallon vetveten mbi të tjerat. Ana khairun minhu. Unë jam më i mirë se ai. Kjo është pasqyra kryesore e xhelozisë. Unë jam më i mirë se ai. Sa për njerëzve sot e thonë këtë, nderuar vëllezër dhe motra. Sa për shkak të xhelozisë që kanë, thonë unë jam më i fortë se ai. Unë jam më i pasur se ai. Unë jam më i dijshëm se ai. Unë jam më i mirë se ai. Fjala unë është mirë që të hiqet në fjalorin tënd. Sepse kështu mbjell xhelozinë në zemrën tënde, siç mbolli Iblisi, la'natullahi alayh. Ndaj, fa ana khairun minhu, unë jam më i mirë. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Mua më krijove nga zjarri, atë ke krijuar nga balta, në formë nënçmuese. Dhe kështu, pra ishte mëkati i parë i shfaqur në tokë, që ishte mendjemallësia dhe xhelozia nga vetë shejtani kundrejt Ademit alayhi salam.